Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka njoftuar se më 11 dhjetor 2025, ditën e njëjtë në orën 9, do të zhvillohen intervistat me kandidatët për drejtues të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Seanca do të nisë me prezantimin e kandidatëve sipas rendit alfabetik, përpara se anëtarët e KLP-s të kalojnë në votim për zgjedhjen e kreut të ri të institucionit. Në garë janë 4 prokuror: Adnan Xholi, Doloreza Musabedhi, Elvin Kokaj dhe Klodian Brao, të cilët do të paraqesin platformat dhe vizionin e tyre për drejtimin e SPAK-ut. Pas intervistimit, sipas rregullores, KLP do të vijojë menjëherë me procesin e votimit, ku drejtuesi zgjidhet me shumicën e votave. Për vlefshmërinë e mbledhjes, kërkohet prania e të paktën 7 anëtarëve të Këshillit. Fituesi që do të zvendçojë kryetarin aktual, Altin Dumani, do të shpallet po më 11 dhjetor, ndërsa marrja zyrtare e detyrës do të bëhet më 19 dhjetor 2025, ditë kur pritet e ceremonia e dorëzimit të kompetencave. Drejtuesi i ri i SPAK do të ketë në dorë emërime kyçe brenda strukturës, si shefi i seksionit të korrupsionit, pozicion që aktualisht mbahet nga Klodian Brao, shefi i seksionit të krimit të organizuar dhe terrorizmit, ku zëvendës drejtues aktual është Adnan Xholi, koordinatori i marrëdhënieve me jashtë, pozicioni mbajtur nga Dorina Bejko. Këto poste caktohen drejt për drejt nga kreu i ri, i cili formon ekipin me të cilin do të punojë gjatë mandatit. Në prag të datës 11 dhjetor, vëmendja është përqendruar te platformat e kandidatëve dhe te vizioni që ata do të paraqesin për drejtimin e një prej institucioneve më të rëndësishme të sistemit të drejtësisë shqiptare.